në autostradën Gjevgjeli Shkup. Në mpunës polisor të stacionit të policisë Gjevgjeli e kam privuar nga Liria KA 20 vjetë nga presheva në makinën e të cilit janë kapur 28 emigrant. Më datën 13 12 2021, në autostradën Gjevgjeli Shkup, në nëpunës policor të stacionit policor Gjevgjeli, e kam privuar nga Liria K.A. 20 nga Presheva, Republika e Serbisë për arsye se gjatë kontrolit në automjetin transportues Fiat Ducato me targa nacionale të Sërbis, të cilin a i e ka drejtuar, janë gjetur 28 migrant, prej të cileve 25 nga Kuba, 20 të moshës madhore kurse 5 të mitur dhe 3 persona nga India. Migrantët janë transferuar në qendrën për pranim vinojuk në Gjevgjeli, kurse ka është në mbajtje në stacionin polisor në Gjevgjeli, ndërkaqë Policia ka njëftuar se gjaditës e gjeshme në ora 21.20 në objekt hotelerik në rrugën Prashka në Shkup, është arestuar edhe këtë 39 vjetë nga Shkupi. Insilisi pas më pëpës, a i kërkoj pas 4 fletë aresteve, pas utër të leshuar nga gjukata themelore Shkupi 1, për shkak të eksistimit të dyshimit për kryere në e veprave penale, vrasje, vje dhe rënd, lëndimi le trupor dhe pjesmare në rakhje. Më datën 13.12.2021, në orën 21.20 minuta, në objektin gastronomik në rrugën e pragës në Shkup, timi operativ për ndjekje pranë së përbë Shkup, e ka privuar nga liria KD39 nga Shkupi. A i ka qenë në kërkim me 4 urdhër areste qëndrore. Pas lëshimit të urdhërit nga në e gjukatës të melore Shkupi 1, për shkak të egzistimit të dyshimit të bazuara për vepra të kryera penale vrasje. Si pas nenit 123 të kodit penal në vitin 2014, lëndimi rëndë trupor, si pas nenit 131 dhe dy vepra penale, pjesmarje në rahje, si pas nenit 132 të kodit penal. Për ndryshën nga Ministri e Punëve të Brenshme bëjnë të ditur se për personin në fjalë është aktuar masa e paraburkimin për të gjitha 4 urdërat, këtë dhe do të shëshërot në institucion dëshkues për misues.